Temë të saj, fenomeni. Pra ka një lloj limiti. Kjo tani është ofenduese. Pra loja ka një limit. Nuk shkon përtej. Po unë nuk u preka te familja jote, te gjërat me t'i marrë, me t'i prish, me t'i bë, te karakteri jote, te jeta jote, te gjërat e jo. Unë thjesht po bëra zhvendosjen e produkteve. Mirë, shoh që Toni ka diçka për të thënë. Vajza, do rikthehemi tek ju. Klodi, më fal, më fal, po. Klodi. Jo, janë thjesht tri pika ku deshta me cek diçka. Atë më së pari, kjo i kapet bijes për prekje, po kjo ka ba të njëjtën gjë në lavanderi me mua dhe më duket hipokrizi shumë e madhe nga ana jote, sinqerisht. Unë s'kam bo prekje me ty, ne ishim trup në trup afër dhe unë jam tipi që flas edhe me gjuhë trupi edhe në momentin kur i kam po, duart dhe u ktheva, u përplasën vetë po, duart. Jo, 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 jo. Edhe unë mund ta përdor situatën që ti m'i preke mu duart. Unë s'e përdor. Jo, po unë nuk jam ty ta përdor, Alba. Po kshu. Jo, jo, jo. Qështu ma ke je? Alba, Alba të lutem. Moj, mos e bo aq të madhe se nuk ka qenë ashtu. Jo, jo, veç nasi të folim është e madhe, ti sa herë fol hiç s'është e madhe. E kam prek kshu, ama kjo kshu është komplet nivel tjetër. Kështu ma ke i. Kjo kshu është komplet nivel tjetër. Vazhdo me pikën e dytë, Klodi. Klodi, veç pak shkurtë. Vazhdo me pikën e dytë. Edhe me Klodin ka qenë që unë kam pas gjuhë trupi që unë kam jo, jo, gjuhë trupi edhe me duar. Unë jam kënë të spostu, ti më ke ngre dorën. Dhe ne ishim aq afër njëri me tjetrin, jo, sa që unë kur lëviza kshu edhe ai njëjti moment kshu edhe thjesht na u përplasën duart. Ama kjo unë nuk jam këtu dhunuese fizike. Pika 2. Pika 2. E dyta është, kjo make-upin e pamë edhe në klip që ishte tu mbledh prej në tokë. Kështu që s'besoj që është kujdes nëse ti mbledh make-upin prej në tokë. Do të thonë që i kanë ra tu i shti në qese. Po se kanë qenë disa në tokë, nuk kam faj unë. Lutem Alba, mund të flas? Një kjo s'ka faj, ai që vogël jo, po nuk kishte faj. Ti disa në tokë, nuk kam faj unë. Mund të flas, të lutem. Po mos e keqinterpretoni po, jo, situatën. Jo, se ti ditë mbrapa. Alba, Alba. Alaudin nuk po më lën më shpreh, të lutem. Vazhdo. Ta vazhdimisht keqinterpretoni Alba, të lutem. Ti veç vazhdo sa jo. Alba, Alba. Kanë qenë poshtë. O, kaset. Veç vazhdo, bre. Bia më akuzoi si kur. Klodi vazhdo të lutem. Cila pika 3? E dyta, pika e dytë. Hajde se po bëjmë garë kush bërtet më shumë. Pika e dyta është. Kjo thot, siç thash, që nuk i prish gjanat, kjo jau ka dëmtu gjanat. E treta është çdo ditë nxjerr tema drejtat e femrave, aneje, knej, kjo çka ka bë deri tash është vetëm me sulmu femrat në këtë shtëpi. Ku i kam sulmu femrat? Ti me Elionën, tash po jau prish make-upin. Çfarë kam bërë me Elionën unë? Po unë kërkova falje për Jestikun, po jo Asaj ala si ke kërku falje. Dini, a muna shpejt veç diçka? Jo, ja ka kërku gjithave faljen. Po. Pse përmendni vetëm Elionën? Mu a di çka më pengon personalisht një sen tepër te Alba. Se se përmendni Te Alba pengon një sen se kjo është e vetëdijshme se çka është tu bo dhe çka është tu shkaktu, po nuk e kuptoj qysh nuk munet me e ndje me ju kërku çikave falje, tu e pas parasysh që gjitha kenë shqetësume. Këtu është keqinterpretimi juaj. Alba, ti do me thonë je e vetëdijshme e bën me qëllim të plot veprimin, po kur vjen puna te kërkim faljes, ki krenari të teprume dhe nuk je në gjendje me ju thonë çikave më fal çka ju shkaktove.